mësimi i emrave cilësive të Zotit Xhelel Xhelaluhu duhet të rezulton të këneve dhe të reflekton ledzimin apo vendosjen e mënyrës e si ne e ledzojmë këtë bot. Pra, kër ne imsojmë emrat e Allahot Xhelel Xhelaluhu dhe cilësit e ti të larta, dhe pastaj e kuptojmë se i gjithë univerzi është gjurëm e njën nga emrave të Zotit Xhelel Xhelaluhu, që kemi përmejnë në gjithë emrë, se aj emrë ka gjurëm në bot. Aj emrë ka gjurëm në bot. Që ka të mënë ka gjurëm, ka efekt. Madje nuk lëviz diçkave se i efekti emrave të cilësive të Allahu të bare kjo e tjale. Atër neve që ka në takon, kanë thënë djetarët, pasi që gjdo sen lëviz me si gjurëm e emrave të cilësive të Zotit, në nëmësimin e emrave të cilësive të Allahu të bare kjo e tjale, duhet t'i lexojmë gjërat nën hijen e kësajnë. Apo, si ta kuptojmë këta më thjesht? Sot e gjejmë vëzër, sidomos në çështjen e leximit të historive të tashmës dhe të ardhmës, apo zakonisht ata që mirën me analiza për të ardhmën apo për të tashmën bazohen nga leximi i historisë. Mirë, po këtë histori kur e lexojnë me sy të ndryshëm. Apo anëdhe Allahu xhelel xhelalu ka zbritur tek neve Kur'an, tek Muhamedi sallallahu alejhi wasallam dhe besimtarët i kanë mësuar që ta lexojnë botën me leximin e sakt. Dhe çdo ndërhyrje e një leximi të gabuar të një pjesë të historisë e ngatron çështën në tërësi. Si kështu, për shembull. Sot e gjejmë vetëm se plot për njerëz e lexojnë historinë me sy të shumtë. Pra, përmendni modele të leximeve të gabuara që ta shikosh se sa është më rëndësi me lexue nën hijen e emrave të cilësive të Allahut te bareke ve teala. Për shembull, nëse merr një njerëz me lexu historin, pra, sa i përket pasaj referencave, normal se njerëzit dalojnë këta, dikush i ka më të gjanë në referencët, dikush më të gushta, po zakonisht ata që ka lexojnë me përpikshmëri, ata nuk frenohen prej leximit. Pra filozofë, studiuse, kështu me radhë, nuk e kam problem, nëse krishteri lexon edhe të islamit, nëse është jehudi lexon edhe të islamit, apo pasaj i beson ato është diçka tjetër. Edhe musliman, nga ana tjetër. Mirë. Dhe zër, aj njëriju, kur e merë me lexu historin, me qëfar syje lexon, me syjt e besimit të cilën aji ka. Andaj kanë thënë djetarë se nuk e lexon dikush historin më mirë se muslimani. Edhe qatë pak histori shka e di, është shumë me e dobishme se sa një numëri madhe njëzë shka din histori, por me syjt gabum. Apo, me syjt gabum. Si, nëse përshimu dhe morë mikështu, një komunist, kur e merë me lexu histori, dhe ishe ati njarja. Në histori qëfar ka, vëzër? Ka popoj, fise, kabil, apo ndryshme, luftra, ekonomi, qytetrime, civilizime, e kështu më radhë. Pra emra vendesh, lëvizje njerëzish, lëvizje autoritetesh, lëvizje armësh, lëvizje pushtetesh, rënje dhe ngritje të qeverive, perandor, mbret, e kështu më radhë. Tani, kur ki i marë kitë këtë grumbull mi lexu, qëfar fokusohet të kësini i një komunisti, a i nga këtë lëvizje, qëfar shef? A i shef se në gjdo ngritje dhe rënje, ku do qofta jo në bot, lëvizësi i këtyre ngritjeve dhe rënjeve është një klasë njerëzve të cilët dëshirojnë me pas pushtet absolut. Pse val? Sepse komunisti nuk shet të kë njerëzit pasat qka e shet a i për veti. Komunistë do më dhamë dhe zërë me u njësu qeveria. Një njeri apo një grumbull njerëzish me u dhejqë krejtë. U dhejqëje në nivel të autoritetit paprekshëm. Apo e kundër ta përshemë të cilën e binë si të kundër të në demokracisë, ku ka përshemë që a i thënë ato pluralizëm. 2, 3, 4, 5, pra opozit edhe pozit. Ekshtë të më rratë. Tani komunisti pse gjithë kanë e shef si orvatje për me ungrit në përmet komunizmit, sa aja shtu e shef qenjë njërzore. A i mendon se qenjë njërzore nuk lëviz pos piktikandi. Apo? A dhe ti i shef përshemu se kure komentojnë ato historin, përshemu dhe shef ti përshemu Marksi, apo? Kure ka komentu edhe Muhammed a.s. e ka komentu si komunist. Ka dhe naj ka dash me vnu pushtetin e vetë. Veqaj mu vetë. Pse e thot kështu, sa aj që shtu e shef, aj dunjan që shtu e shef, nuk ka dhe dikush që hip në alt, a pi poshtë, hip në alt, dhe engoj njërzit ata, po sa aj është komunist, apo,
Andaj faraoni, qka i tha Musajt alayhi salatu wasalam? Qka i tha faraoni Musajt? Shkënë dhe, në pozitin e faraonit, Musaj me qka ardhë? Musaj ardhë me pengamberi, me indzirë njerëzit nga ersira në dritën e Zotit, gjellë gjellë alu. Mirë faraoni, a shifë këtë? Jo. Qka i tha? A ju tha, apo doni me u kanë ju kryetarë në vendama? Wa takuna lakum al-kibriya'u fil ard. Tha ti o Musa, bashkë me vllajin tan Harunin, keç këtë lëvizje çka jete vao. Shikoj tani, lëvizjen e pejgamberit. Tha keç çka jete vao ti o Musa, osh me mazon vendin mua. Kështu janë vëzë njerëzit. Andaj nuk duhet ne, andaj tham, si shprehet disa dietare, nuk duhet me lexoj historinë me pengesa. Apo çka do të thonë vëzë historinë me pengesa, apo pa pengesa? Keni pa skenaristi e ndërton një film, apo një dokumentar, apo një diçka do qofë. Keni pa në fund atje kur e qesin pa pengesa. Qka dhe më pa pengesa? Duke u inqizu. Ati ka lëshime, rëshitje, së ne ka thane, e kështu më radhë, së ne ka bëhat aktin qka i është ngarku e kështu më radhë. Edhe historia vëzër është e njëta. Në to ka diçka që i hekti pengesat. Qka dhe më pengesat? Ato dopsit e historijës. E tani, pse faraoni i tha Musajt, ti po do me mazon venin? Se faraonin që e njën e vetë nuk lezon të shka tjetër pos, apo, po se ti po do më mor venin. E Musa i tha, jo, unë s'ko marrë për këtë punë. Tha, unë e i marrë bitë e Israel dhe i kipi këto. Nga se unë e ka marrë mi jamësu njës dhe Zotin Gjellë Gjellalu. Apo, andaj, kemi përmeni histori kujti kujtojt, e keni të dëgjuar këtë histori, se Utbetu ibn Rabia. Utbetu ibn Rabia. Utbetu ibn Rabia, ku shohë dhe zër? Vjehri, bab gjyshi i Ebu Sufjanit. Apo, baba i Hindit. Baba i Hindit, nana e Muavijës. Ra, kjo babgjishi i Muavijës. Qa ka ndohë dhe zërë me këta? Kërë mur hov emri Muhammedi s.a.s. Apo e qunë këtë njeri si ma i meqëm, ma i matëm, me folë me Muhammedi s.a.s. Qa i tha dhe zërë? Shiko, së mundët me thanë pos nga ajo qka e shëbotën. Qa i thanë? O, Muhammed, a mësë ki për kretara, të pëtë bojna kretarë. Tha, di shka të drakime, tha. Tha, mësë ki për pare. Di fukara i e skini. Të mlejnë dhe pare t'japna. Tha, helbet, s'ka mare këtu, mësë ki për gruje. Ti mlejnë, tha, 10 matë mira të arabëve t'i bina. 10, jo vesh nja. Nëse t'ka me t'menjë t'i dëni gruje, t'i bim 10. Apo, qëka i tha Muhammed e Salatu Selam? Tha, e kryte. Po, as një anën, tha, se du. Tha, një dhe zërk, nuk ata, nuk hunë me para me ndu. Që është pse i ti babë që të pëtera, e ki për kretarë mu babë? Jo. Pare? Jo. Gra? Jo. E qka do t'ive? Atere, ja u të regoj mesajin se në ja ka dhënë Allahu Gjellë Gjellalu. A në veze, e shojnë për shemull kategorit e njerëzë, në bazë të besimit qka e kanë, e shumicat e njerëzë, vëlezër, përveç besimtarve, edhe nga mesi besimtarve atë qka e njofin mirë Allahun të bare kjo e tëra, vetëm ata e lexojnë historinë që është Allahu Gjellë Gjellalu. Do ta përmendim, nga se sot e kemi emri Allahut El Qawi, emri Allahut i forti, i forti. Historinë, vëzër, historinë në thelbë atje, këtë e ka në kontrol Allahu Gjellë Gjellalu. Andaj nuk mundet me lexu dikush historinë sak, po nëse i merë, ha, i merë kriterët kur anore me lexu historinë, për ndryshe këtë zulum i delë, këtë zulum. Këtë përplasje. Andaj të isha njërës për shemull Hitleri, nëse i dëgjon deklaratat për shemull të shka i ka thonë aj, aj ka mendu se për shemull ka thonë Gjermania kur nuk bje, këtë tërmashkon, ose ka ratë e boshtë, Japan kanë mendu një, apo se na kur nuk bim, kanë mëni, pasë i kanë hedhë di bomba, bërthamore dhe i kanë shkatruhe. E kështu më radhë, ma dje dhe sot këto perandite fuqishme thonë, zna s'kemi rezistent. O jemi nja dhe s'ka kush në del për para. Kështu ka ndonë çdo popull. Men e shetë dumin në kuë. Populli Adit ka thonë, kush ka ma i forë cëna? Allahu Gjelluala që ka thonë, e olem ja'lemu. A nuk e dina ta se qaj që ajo ka thonë kuvetin e ma i forë? Allahu, subhanahu, vëtale. A da e shofëmi për shemull shikimin komunist, krejta lëvizet e njerëzve ishe komuniste. Nëse dalmi për shemull tek të tjerët, te ekonomistat. Shumë ka një shikim, sot është përshimull ide, sistem, e kështë më radhë kanë filozofinë e vetë, ideja e kapitalizmit. Gjithë shka asilët rrëth pareve. Apo, anë të gjenë këta njerëzi, kërë lezojnë historinë, pejtë të ademi, apo ku mërinë me lezu, këtë levizë e thojnë, o, sëve këtu punë, asë feja, asë këgjo, këtë të pare ta. I që kështu thojnë, merë përshimull, merë dëgjo ekonomistë. A i dhëtë, o, edhe politikani për pare e ka.
A ma është e problem, a i thot edhe pengamberi e ka për pare. Se zdel kur gjopi regullove, thot gjithë dunjoja silët rreth pareve. A në tjera, thot hoxalar dhe shë për pare jetojnë, djetar dhe shë për pare jetojnë. Edhe fukaraja thot lëviz për pare dhe edhe i pasur i lëviz për pare e kështu më ratë. E këta qka, këta nuk shojnë se kitë bota lëviz me pare. Me gjithë se parja lëviz dunja, po nuk u kitë parja. Se e pa Muhammed se më tha, parën se du. Nuk e du, pra është diçka një faktor që të une nuk lunë rola jo. Ma dje parën ja kanë ofru qdo pengamberi dhe zërë. Parën ja kanë ofru qdo pengamberi, a ja ka, e ka refuzua. Nëse dalë një përshemu tek liberal, të, apo këtë shka thoi nejmi liberal, bota e lirë, apo e shfrenuar, si cëllin e të qoroditit, që ka dojme, apo e kështu më radhë, këtë si e shofin njërion? Se e shofin? Këtë e shofin se gjithë bota o qejfë. Pra nuk ka dikush që punon, mundohet, sakrifikon, edhe lufton, edhe ka lufta, thot kete ka po përdë një qejfë të vetin. Pse? Se ki thot, esenca e njëriut është lëvizja e qejfeve, e cila ndihmohet për shembull me teorinë e Freudit, i cili ka thonë, në gjdo njeri në qenjën e vetë, e ka vetëm qejfin, s'ka kur gjoma në thonë. Andaj ka komentu edhe pejgamberin a.s. si njeri e psharak, hasha vë kella. Apo, pse, ka thonë shikone, ka martu nën gratë, ka pas pare sa dush, ka arë një njeri i ka thonë, a më jep një qindeve, ka thonë na, meri. Në kjo njeri, shikone dhe se kjo nuk shetë që të shka, veç pare, apo, e kështë në mëra. Andaj i kanë ledzu historit në bastë të përjetimit. Eshe demokratin, qka i ledzën? Apo, përshimu, andaj shpesh nuk e kuptojnë, përshimu, kur ti i thu, unë nuk jam me asë një anin. Ja, dhe s'ka mundësi. Pse, saj, aj nuk mundet me ledzu truni, se ti nuk, nëse nuk jemi A, dushmukon me B. Apo, apo përshimu, kur e kritikon në X dhe Y kontekstin, do një lëvizit dikujna, qëfar thot, a, tamam, ti ka keme... Domthon, te A i truni funksionon vetëm jo se në A jem B. Ti thu jo nuk jam me B, a tamam me C e kokë. Po hiç. Nuk mundet aty me ja lexu hiçin. Kuptimin e lëvizjeve të sa ekziston. Andaj vetëm sa marr historinë. Krejt historinë. E gjen se faraonat, perandorët, mbretërit, ekonomistat, kapitalistat, komunistat, marksistat. Për shembull kanë ekzistuar këto shtetet moja, Rusia, Jugosllavia, Kina, Japonia, shtete, apo mesani fashistat, italian, eksumerat, si cili që ka bërë? Ka pas shikim dhe ledzim të historis. Dhe kër e kanë shkujt historinë, e kanë shkujt në basë kësajla. E kanë shkujt basë të kësajla. Ma e reja, cila o dhe zër? Ma e reja në këtë da. Në 20-30 vitet e fund, apo mas luftës e parë dhe dytë bëtrore, është pavarësit e popujve. Pavarësit e popujve. Gjdo popull ka të drejtë e mukani pavarë. Andaj e shë për shemull, pinë shtetë të madhë, janë bo 23 shtete. Pasaj pikëtë në 23 shtete, janë bo edhe 20 tjera. Se, dëmonë, duke unda. Mirë po nuk mundë me dalë për një kryesorit madhë. I cili janë janë, për shemull thënë, këtë pavarësi e njohin dërtë komtarisht. Kush është ajë ndërtë komtari madhë? Dijet, e kësë më ratë. Andaj me reja cila është, andaj shtashtë, për shemull, në këtë vitet e fundit, lëvizjet e histori si komentor, që unë ti si musliman, qëllimin e ki Zotin, Gjeli Gjelalu. A nuk e lezon këtë pjesë? A dhe tjo, ti mësi dhash më ka një pavarër, thot ta japë nëna integritetin. A donë, pavarësi me qati, a ba? Dërë që tu e ki. Ka fazin, unë, shtin ka faz, dhe thot, a s'po dollë bolla, që ta zgjeron e pak. A ma me talon dhe i rënqel komplet, s'ka mënëci. A në dhe zërë, është shumë rëndësi, ta një dolem të tema jo. Këtë të njërës e lexojnë historinë në bastë tekave të veta, në bastë bindjeve të veta, prirjeve që ka i kanë me e pa botën me ta. Si e lexojnë muslimani historinë? E stani si musliman? Ti si musliman, ku të lexojsh histori, ka egzistu një faraon, ka egzistu një mbret i madhë, ka egzistu një zulumqar i madhë, e kështu më radhë, apo, janë bo luftë ratë mdoja. Në këtë këto vezër, ne si e lexojmë, si e komentojmë, si e zbërthejmë, themi në hijen e emrave dhe cilësive të Allahut xhel xhelal. Apo në hijen e emrave dhe cilësive të Allahut te bareke ve teala. E tërë historia vëzër është një, domthonjë, ngjeshët dhe kur të bëhet domthonjë dy ngjyra vetëm del bardh edhe zi. Apo thot Allahu xhel xhelal në Kur'an, "Fa minkum kafirun wa minkum mu'min." Pi juve ka kafir dhe pi juve ka besimtar.